Ministra Bujqësisë Frida Krifca gjatë vizitës në panairin e verave në Italië cilësoi një moment historik pjesëmarrjen e prodhuesve shqiptar, një ndër ekspozimet më prestigjioze të verës dhe kantinave në Evropë, në vajin Itali 2023. Ministra tha se përfaqësimi i kësaj industrie në kuadrin e Ballkanit të hapur është një eksperiencë shumë e mirë me rezultate konkrete në zhvillimin e tregtisë. Krifca tha se jemi gati së bashku me prodhuesit e kësaj industrie dhe me mbështetjen e programeve të ndryshme të qeverisë, ka ngritur një infrastrukturë të teknologjisë bashkohore të prodhimit të verës për të sillë një prodhim jo vetëm cilësor, por edhe mjaft karakteristik të tokës sonë. Kështu që ne jemi gati së bashku me prodhuesit tanë ekselent, një infrastrukturë tashmë të ngritur të teknologjisë verës të përmirësuar ndjeshëm për të sjellë një verë jo vetëm te cilësore, por edhe mjaft karakteristike të verave të terruarit të tokës tonë. Ne i duam të mbështesim sektorin edhe përmes programit hipertret, ka një masë të dedikuar atë për mbështetjen e kantinave, por edhe të vreshtave, kështu që nevoja që ata kanë për përmirësime qoftë të cilësisë së vreshtave, qoftë të kantinave për pjesën e marketimit, apo të brandimit, etiketimit dhe tjerë pajisjeve, do të mund të përfitojmë nga këtë program. Nga ana tjetër, Krifca shtoi se shumë shpejt do të kalojë ligji i ri verave, duke i ardhur në mbështetje nevojave aktuale të këtij sektori, i cili është në rritje, është modernizuar dhe nëpërmjet ligjit të ri formalizohet dhe çel rrugën drejt eksporteve, duke ruajtur identitetin e vreshtave dhe verës autoktone shqiptare.